Mi mbrëma, mi mbrëma, A e shikon gjendjen tënde në studio të parakoshme për mënyrën se si kishe menduar gjërat përpara se të hyen? Disi po, do t'jem e sinqert. Mendova se do zjasë pak më shumë, kisha më shumë për treguar, por jam do t'jem e këmbë në tokë, për them që e dija që karakteri im do të shfaqej pak ngadalë, ritmikisht, ashtu se dhe muzika ime. Kështu që, po, jam... Pra duhet të prisnim... Edhe pak fare ndoshta. Bridgin, që të shkonim të refrenin. Të refrenin final. Qarë të tha Miri në vesh? Më vjen keq, kaq dëgjova. Okej. Më vjen keq. Disa për banorëve aty brenda, njëri prej tyre Mali, dhe po ashtu çunat këtu në studio, thanë që një nga gjërat që disi të ka penalizuar ishte një lloj paqëndrueshmërie e jotja nga fillimi deri në fund në raport me qëndrimet që do duhet të kishe të paktën sa i takon Mirit dhe Selin. E kuptoj. Mendon se kjo ka qenë një nga arsyet, pra të mos i qëndruarit kundër ose pro, po të qenit pak mellow, si ngjyra e fustanit? Unë jam menduar që të kem një linjë timen, edhe duke qenë se që nga dita e parë unë vetëm për faktin që njesha shumë mirë me Mirin, u asociova me njëherë me Mirin. Miri pati këtë spikatjen të me njëhershme dhe duke sikur unë isha pjesë e aleancës, pavarësisht sa qëndronin bashkë gjatë ditës. U mundova që të mos më eklipsonte gjë. E ka bërë? Po mundohesha... Si e ke ndjerë ti, flas? Mbase po, nuk e di si është lexuar, por unë mendoj që po krijoja linjën time totalisht, kështu që i shkova deri në fund. Okej, Monika, Lore, normal që patjetër që e prisja, biles... Monika nuk ka qime në gjuhë fare, është komplet kështu. Mua vjen shumë keq, por Lore donte të ishte pacifiste në atë shtëpi, që paqja aty Zvicra. Shumë e vështirë. Të ishte çik kështu federat. Por normalisht Lorea nuk bëri ndonjë lojë. Vetëm një gjë kemi mësuar, këngën Amanet unë e këndoj. Do të thënë që këtë e kam mësuar aty, nga që atje, por ka një gjë që po të kishte qenë më e pavarur nga Miri dhe të kishte qenë vetë ajo Lore që ne pretendonim që t'ishte, me ato sytë veta të bukura që depërtonin tek njerëzit, por loja jote nuk depërtoi, kështu që normalisht... Okej, unë jam menduar të jem shumë natyrale. Nëse tani, welcome back në palestër, në profesor Arin, kështu që... Do shihemi aty. Do shihemi aty. Anketa, të shkonin në të njëjtën palestër, ë? Ne kemi të njëjtin personal trainer. A dhe ju me personal trainer, ë? Mos them që e njohim edhe këtë Mateon që është aty Çfarë brenda. bëhet shumë gota. Më vjen shumë keq mua që ikën një vajzë si ti nga shtëpia Big Brother, një vajzë e edukuar, një vajzë me vlera. Nuk flas dot për talentin tënd, se ti e di që unë të dua shumë edhe gjithmonë këngët e tua treja i ripostoj në storyt e mia dhe në Instagramin tim. Ke një zë, ti je një lloj Billie Eilish i muzikës shqiptare dhe mendoj që ti Big Brother të bëri shumë mirë. E di sa më gëzuar kur mora vesh që ti ishe në kasën e këtij programi dhe thash sado që të shkoj, do të bëj shumë mirë që të promovosh si këngëtare, se je një nga zërat më të mirë të diskografisë shqiptare. I ka marrë më të mirën dhe absolutisht sugjeroj kujdo që mund t'i vi ky oportunitet ta marrë me vrap edhe të futet brenda. Investo tani për muzikën, se ti je një zë i përveçshëm me muzikën shqiptare. Aman për kënaqësinë time, mos më këto Amaneti, po më këndo pa këngën Tonight, sa të dua unë Tonight. Apo se ka fix tekstin për sonte ajo që Tonight we can fly up to the skies and sing and dance, yes? A e ndjen? Ta bëj me mua duet vande a kapela, se e kam shumë qejf të pjesën e refrenit. Jo, se të isha unë për shembull, pasi të kishe dalë nga shtëpia e Big Brotherit dhe të më thoshe dikush më këndon një këngë, do thoja po Igore. Jo, po do të këndoj. Nga mallet e mia. Shiko, e di sa do t'i vlej asaj për muzikën, e di sa do t'i vlej kjo vitrinë që i keni dhënë juve. Se në fund të ditës një aktor s'është thënë të jetë balerinë dhe një balerinë s'është thënë të jetë këngëtar, kështu që ajo është këngëtare shumë bukur. E shfrytëzoj për atë që duhet. Po e kemi, unë për këtë kam ardhur këtu, për të shprehur veten time për te muzikës, po muzika më solli. Tirëm në këtë natë, mendoj për ty mbes, se nuk të kam, ti rridhe pak më mu, e jo t'ja jam, e jo t'ja në këtë natë. Jepja dhe Amanetin, jepja Amanetin shqiptare. Kjo ishte për mua, faleminderit shumë. Më dëgjoj.
ka diçka që është thelbësore. Nga ndonjëherë të mirët duhet të bëjnë gjëra të këqija që të dalin mirë. Okej. Është diçka që duhet ta për qëllimin. Do duhet se s'bën. Dhe nëse në rastin tënd të bërit pis quaj humbje, në fakt nuk është. Sepse mban mend bisedën kur ishim në Zyrë. Unë dhe Alketa i përkasim një brezi që nuk donim t'i takonim, edhe nuk mundnim xhanëm, idhuj tanë. Dhe në rastet kur ka ndodhur që i kemi takuar, në më të shumtën e rasteve jemi zhgënjyer prej tyre, për shkak të ndonjëherë karakterit, ndonjëherë për shkak të ca cilësive fizike, jo dhe aq të këndshme. Në kohët e sotme, një popstar duhet të njihet rënje dhe mballë, mundësisht çfarë vesh si ha, ku fle, çfarë poston e tjera me radhë, sepse dashuria e sotme e publikut për muzikantin është e një tjetër lloji, nuk është e njeriu që shikon kështu, po e shikon shumë afër, shumë ngjitur. Kështu që në këtë rast, ajo që mua më vjen keq është fakti që ti nuk pate mundësinë të tregoje atë Loren që unë kam fatin ta njoh dhe që aty brenda fatkeqësisht nuk e pash dot. Kështu që uroj vërtet që kjo të jetë një përvojë që të ketë mësuar të paktën këtë gjë, që ndonjëherë njerëzit e mirë duhet të bëjnë diçka, më thonjza, të keqe për të arritur atë gjën e madhe. Për mua edhe kjo ishte e guximshme dhe kisha shumë e fat që isha pjesë. Faleminderit shumë. Unë falenderoj ty. Faleminderit shumë. Me zi po pres këngët e tua të radhës, të radhës tua, të radhës tua to. Do bëjnë një superhit tani pas Big Brotherit. Këngët e tua të radhës, këngët të shumës, po, në rregull janë. Rregull janë fiks. Shiko po se ndonjëherë më ndërfutet anglishtja, të ndërfutet, po këtë sa bukur të ndërfutet. Më ndërfutet. Atëherë do të shkojmë në një ndërkallje se na munguan ndërkalljet në këto momente, shkojmë në shtëpi. Jam sërish me ju, shoh Erikun goxha të